Përshëndetje. Sot dhëma kombëtare avokatis ka njoftuar për një mbledhje e jashtëzakonshme për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur së fundmi ku kolegu ynë avokati Sakol Mijezi me një veprim kriminal tashmë është në gjendje kome dhe cilisht transportuar për një shërbim të specializuar në një nga klinikat greke në Athinë. Natyrisht që këto ditë ka patur shumë debate për sa i përket marrëdhënieve të avokatit tek kështu me radhë, por për të ardhur keq është fakti që asnjë nga institucionet e drejtësisë, si KLG-ja, KLP-ja apo Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë, institucionet shtetërore në përgjithësi, kryeministrin veçanti, ministrat, nuk kanë shprehur një solidaritet të hapur, të sinqertë mbi të gjitha, ndaj avokatit Sokol Mijezi, pedagogut Sokol Mijezi, ish dekanit fakultetit të drejtësisë Sokol Mijezi, dhe ndaj komunitetit e avokatëve në përgjithësi. Kjo tregon edhe një herë dhe vërteton faktin që në Shqipëri profesioni avokatit anatemohet. Anatemohet është një anatemim që ka burimin shumë herët, që një vit 1925-1926, ku dënoheshin padrejtisht qytetar, patriot, ish ministra, dhe ku avokati nuk e mbronte dot sepse turma jakobine theksoj, bërtiste që bashkë me atë të gjykuorin apo dënuorin të varesh edhe avokati litar. Është një frym jakobine që vazhdon sot në vitin 2024, ndaj avokatëve, një linçim publik që bëhet ndaj avokatëve, nga politika, nga një pjesë pa dyshim e drejtësisë. Vetëm pak ditë më parë, ku drejtuesi i gjykatës së lartë tha që avokatët kanë fajin që bëjnë rekurs në gjykatë lartë, pra avokatët kanë fajin që mbrojnë qytetarët e tyre në gjykatën e lartë, pra që ankimojnë vendimet e gjykatës apelit. Dhe kjo gjë kaloi shurë në heshtje, por në fakt kjo kishte një prapavi. Profesioni avokatit është në përsëritje në Shqipëri, padyshim ka problemet e veta siç ka gjithë shoqëria shqiptare, si gjithë institucionet shqiptare. Por që të bësh një linçim ndaj avokatit, që i cili pagon taksa, nuk mban shteti, nuk mban asnjë lloj përgjegjësie për avokatin, as të kohën e pandemisë kur gjithë vizitat subvencionuan nga shteti, avokati jo, dhe kjo ishte një diskriminim që ju bë avokatëve. Natyrisht ky linçim publik që po bëhet tashmë për ndaj avokatëve është për të fshehur reformën e drejtësisë, e cila është dështim total, duke propaganduar që problemi janë avokatët, duke propaganduar sepse dështoi harta e re gjyqësore për të cilën dosjet janë akumuluar me mira, kanë kaluar me 120.000 në gjykatat e apelit, gjykatat lart, pa thënë gjykatat të shkallët para, dhe gjithë këtë valë shkarkimi është mbi avokatët. Natyrisht që kjo është një linçim publik i pa precedent, sepse këto nuk ndodhin në vende demokratike, ndodhin në vende autokraci, dhe siç dihet ne me një autokraci elektorale, theksoj një autokraci elektorale, dhe duhet të kuptojnë qytetarët që avokati nuk bën drejtësi, avokati bën një shërbim avokatie, bën një shërbim siç bëhet shërbimi profesorë Delida. Avokati nuk jep drejtësi, ashtu si nuk jep drejtësi as prokurori. Avokati dhe prokurori ta kuptojnë qytetarët janë një. Janë baraz përpara gjykatës dhe drejtësinë në një republikë demokratike që pretendon që ne jemi, që si jemi, e bën gjykata. Prandaj edhe një herë të dashur miq, shpreh mbështetjen time për çdo lloj vendimi që do marri sot dhoma kombëtare avokatis dhe një protestë, një grevë e avokatëve do të ishte një sinjal pozitiv për të treguar edhe që ne jemi këtu dhe pa ne nuk bëhen as gjyqe, pa avokatët nuk bëhen as procesi, asnjë lloj veprimi procedural, gjyqësor, civil dhe penal dhe administrativ, dhe natyrisht një paralizim i drejtësisë do të ishte fantastike, theksoj fantastike, që të kuptojnë që rëndësinë dhe rolin e avokatit në një shoqëri demokratike. Kështu që edhe një tjetër solidarizohem çdo lloj vendimi që do marrë dhoma për sa i përket radikalizimit të veprimeve tona për t'i treguar edhe një herë këtij institucioneve shqiptare të kapura tashmë nga regjimi që këtu avokatia është e pakapur dhe nuk është në ndikimin politikë.